Shikues të Vision Plus, përshëndetje, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga kalimi një fronti të ftohtë në orët e mëngjesit. Përgjithsisht moti ishte me vranësira të dendura në të gjithë vendin, shoqëruar me rreshi shiu të herpasershme me intensitet mesatar dhe lokalisht me rrebeshje. Motej, moti ka qenë me vranësira mesatare deri të dendura si dhe me intervale kthjellimi. Era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare 1-4 metrë për sekond, e përgjatë dijes bregdetare dhe zonat e lëkuinore ka fituar intensitet deri në 9 metrë për sekond, duke bërë që valsimi në Adriatik dhe Jon të jeti forcës 3-4 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 14-19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 15-24 gradë, dhe në bregdet nga 16-24 gradë Celsius. Përse i përket, ditës së mërkurë, vëndi ynë do të vjoj tjetë ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti i parashikohet me vranësira si dhe me intervale kthjellimi të herpasershme. Rreshtet e shiu do të marrin intensitet të ullët dhe mesatar në formën e shtrëngatave. Era do të fryme drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi dhe gradualisht era do të kthej drejtim nga veri perëndimi me shpejtësi 1-5 metër për sekond, ndërsa në bregdet deri në 12 metër për sekond, duke bërë që valzimin në Adriatik dhe Jon të jeti forcës 2 bau. Temperatura parashikohet në zonat malore nga 13-20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 14-27 gradë dhe në bregdet nga 15-26 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit, do të vijoj të ndikohet nga masat ajrore të paqëndrueshme, të cilat do të cilë një reshi shiu, shtrëngata dhe rrebeshje, veçanërisht në veri perëndim të tij. Në pjesën tjetër do të kemi kryesisht reshje lokale. Përse i përket kontinentit Europian, do të kemi ndikim të fort të qëndrave të presionit të ullët atmosferik në veri perëndim të kontinentit dhe në qëndrë të tij. Përgjithsisht, moti në pjesën më të madhe të Europës do të ketë reshi shiu dhe vendet rreth Adriatikut do të kenë pranit të shtrëngatave dhe stuhive afat shkurtër. Gjithashtu, Europa perëndimore dhe veri perëndimi Italisë do të preken nga stuhi ere. Tu kemi përfunduar, unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë me Rakofshin.